Felipe Andrei, se der, esquadra se loca, já está na rua do Zico. Tani Muncia para Valmir Veliu. Veliu! Fora Alizimi, Tani! Ga Valmir Veliu! Nu ca rinta ndalë besni krasnici nga Kristi Vangeli në mes të dyve të rëve goditjen për t'ja dhën e përsin monumentale skuadrës së Llapit 1-2 minuta 101 e ndeshjes. Do t'a shojmë të gol të bukur edhe njëherë. Pasimi fillimisht maestral, pas luftoj me Besnik Krasniqin për të krijuar pozit për goditje dhe në fund konkretizimi ishte i hatashëm. Mundua Betim Halimi të bëj diçka më shumë, por ishte shumë e vështirë pas këti, pas kësaj goditje fantastike, fuqishme